Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky thotë se lufta me Rusin do të përfundoj me dialog, por Kievi duhet të jetë në një pozicion të fort para se të ulet në tryezë në bisedimeve. Zelensky tha se do t'i paraqiste një plan për fundin e luftës presidentit amerikan Joe Biden dhe dy pasardhësve të tij të mundshëm. Sipas tij, edhe inkursioni trejavor në rajonin rus të Kurskut ishte pjesë e kësaj strategjie, ndërsa në teren vijon mbreshëria e raketave dhe dronëve rus mbi Ukrainë që nuk u ndal as për të dytën në atë radhazi. Tre persona humbën jetën dhe disa të tjerë u plagosën nga një val sulmesh që këtë herë u përqendruan në Kyiv i Ri, qytetin e lindjes së presidentit Zelensky. Sulmet shkatruan një hotel në qendër të qytetit ku rusët pretendonin se fshiheshin objektiva të ushtrisë ukrainase. Zyrtarët e ushtrisë së Kievit thanë se kishin shkatruar në ajër mbi 60 dronë shpërthyes dhe raketa ruse, ndërsa ushtria ruse njoftoi se lëshoi drejt Ukrainës 10 raketa dhe 81 dronë. Sulmi pason ato të orëve të para të SN-s që goditi të gjithë qytetet e mëdhenj të Ukrainës, përfshirë edhe Kievin, ku humbën jetën 6 persona. Sulmi me 100 raketa dhe 100 dronë shpërthyes konsiderohet si më i madhi në më shumë se 2 vite luftë në Ukrainë.